Më mbrëmë të dashur shikues, mirë se jeth në emisionin Good Evening Diaspora. Ja ku pari takohemi sërish këtë fundjavë. Sot do flasim për Tralltin, të bashkë me Dezin, gjithashtu dhe Rudina që është në Shqipëri, të bashkangjitet në Skype. Gjithashtu kemi të ftuar një vajzë shumë interesante, Lindita Bimi, shumë e talentuar, ka marrë pjesë në emisionin me të përfolur për puthen. Do të na flasin, do të diskutojmë bashkë me Linditën për Tralltin në përgjithësi, jo vetëm Tralltin bashkëtore. Përshëndetje Dezi, përshëndetje vajza. Përshëndetje. Përshëndetje Lindita, mirë se erdhët në emisionin Good Evening Diaspora. Është kënaqësi që je këtu mes nesh. Me vërtet je një vajzë shumë e talentuar, ke thyer tabut në Shqipëri, nuk është shumë e lehtë që të merresh pjesë në një emision siç është emisioni i dashurisë. Siç e dim, në Shqipëri është pak vështirë. Sot do të flasim edhe për para se të flas të bëjmë pak edhe pyetje edhe tua personale, të flasim pak edhe për Tralltin në përgjithësi. Çfarë është Tralltia në përgjithësi? Atëherë Tralltia, për sa i përket Tralltis, vetë emri Tralltin tregon shumë, sepse unë mendoj që po ta duash dikë si nga ana shoqërore dhe të kesh respekt si nga ana sentimentale, nuk e tradhton atë. Po të jetë një sinqeritet, si nga ana miqësore, si nga ana sentimentale, pra. Po. Tradhtia faktikisht është një koncept i gjerë, ashtu siç edhe Lindita e tha që është një, nga emri është madhështisht ndryshe, quhet adulterizmi, por që ka qenë tradhti për edhe për masë që ta kuptojnë gjithë. Ajo tradhti e cila godet më tepër, dhe ajo që lë shenja dhe për fakt, për të së vërtetës, pikërisht e ka lënë kaq shumë shenja, ndaj janë bërë shumë filma, shumë këngë, shumë libra. Është ajo tradhtia bashkëshortore apo tradhtia në çift, sentimentale në çift. Jo se tradhtitë e tjera nuk janë të rënda, se edhe kur tradhtohesh nga ana miqësore apo në familje apo në normalisht që ta thyejnë atë zemrën, po siç lë një boshllëk dhe një dhimbje të madhe tradhtia në çift, nuk besoj se lën këto të tjerat. Është një term, domethënë që është përdorur pak si tabu, është pak e vështirë si situatë edhe në vendin tonë në Shqipëri, ndryshe konceptohet tradhtia në vendet e huaja, ndryshe konceptohet në Shqipëri. Jo se nuk lë shenja, po nuk është e vështirë në të gjitha anët, por që në Shqipëri ndoshta ka pasur edhe pasoja me humbje jetësh. Dhe jo pak raste grash të vrara kanë qenë, ekzistojnë dhe besoj se do vazhdojnë akoma të jenë pikërisht për në kuadër të tradhtisë. Edhe kultura të tjera në vende të ndryshme të botës, tradhtia ka masa gati edhe shqirëzore, nuk është se ndodh vetëm në Shqipëri, por që të flasim për vendin tonë dhe është mirë, Mirela, që e zgjodhëm ta bëjmë këtë emision, jo vetëm për të treguar që është tradhtia, se ndoshta gjithë e dinë se është tradhtia, por më tepër edhe për ta thyer si tabu, sepse derisa është një fenomen që neve na ndodh në jetën tonë të përditshme gjatë gjikohës, atëherë pse të mos e flasim? Ina, më mbështet pak në mendim, please. Pas tjetër, Dezi, unë e mbështet mendimin tënd dhe e përqafoj fort. Tradhtit janë të lindura. Nuk është një diçka e re. Ke tradhti nga shoqëria, ke tradhti besortore, ke tradhti nga ja dheu, po shë që ka qënë agitatë të propagandë, në imi 55, ta një ka dalë. Tradhtia është një farë mënyrë është në mondë. Është në mod për emancipimin e shqiptarëve. Po, të tradhosh nuk është mirë, nuk është gjë e mirë, sepse tradhtia lë pasoja në familjet e fëmijët, lë pasoja në shoqëri, të bën të dalësh nga vetja, po ndonjëherë njeriu bën pak me veten e vet kur tradhton dhe varet se si e merr këtë lloj tradhtie. E mban anonim këtë lloj tradhtie apo e shpreh tradhtin që ti tradhton të dashurin, bashortin ose bashorten. Pastaj tradhtit nuk janë vetëm nga koncepti femër mashkull. Sot bota ka emancipuar, ke tradhtira, njerëzit e quajnë, edhe kur shikojnë dy lesbike, quajnë e tradhtoi e bëri, ose dy meshkuj bashk, gay. Unë jam jashtë këtyre koncepteve të tradhtis. Çdo njëri tradhton e shoh veten e vet atje ku mendon vetë. Nuk ka dot një koncept fiks për tradhtin. Po, është vërtet madje të gjithë njerëzit ndihen të tradhtuar ose ndihesh të tradhtuar ose tradhton.
Jo vetëm ajo, jo vetëm ajo Ina, por Unë dhe kjo që limita e njohë psikologët. pak më shumë nga afër dhe limita është nga ato bashkëshortet që është e trajtuar nga bashkëshorti vet, po varet si e ka përcen ti tradhtin dhe si e shikon ti tradhtin. Në çfarë koncepti e shikon? Na tregu pak më shumë Linda se si e ndier si e femër e trajtuar, sidomos një femër si ti, si je një femër bukur e zotë. Edhe unë s'po kuptoj pse je trajtuar ti, megjithatë. E pra, po e kanë të shumë dhe njerë si të tratojnë. Unë e kam kaluar shumë kesh tratim, da jo ish bashkëshorti tim, e kam kaluar shumë kesh sa kalova në një depresion të themi, sepse unë e kam dashur me gjithë shpirt, e kam respektuar nga gjitha anët dhe mendoj edhe sot që flasim, mendoj që nuk e kam merituar diçka të tillë. Se ndoshta mund kisha një vajzë keqë, ose mund kisha bërë diçka që ndoshta ti nuk i pështatej, a i mund ma kishe thënë, po që të tratoja, që të më tratonë të pas një lojë arsye akoma nuk e falë. Ne themi, plaga shërojë, po shenja ngellet, dhe mbi trupin tim akoma ka ngellë shenjë. Jam dhe shumë të shenja lindita. Shenja lindita i këtë me operatorën plastike, shenja të rastike. Shenja në zemë, po shërojë dokë. Është e vërtet ajo, Lindita ka të drejtë, sepse tani psikologun, qoftë dëgjon dhe psikologu thonë që tani tradhtia ekziston edhe që në mendim, më thënë nisë që tek mendimi. Pa. Nuk e di se sa e vërtet është kjo, sepse po lexoja disa shkrime të disa psikologëve dhe mendonin që edhe kur ti admiron shumë dikë që mund të jetë seksi i kundërt ose jo, duket sikur ti aty ke filluar një tradhti bashkëshortore. Nuk e mendoj shumë kështu, sepse nëse ti ke një admirim për dikë, ke kimi, ndihesh mirë, ndani mendime të njëjta, nuk do të thotë se ti po kryen një tradhti apo nuk e di, më duket koncept pak më i gjerë, nuk më duket kaq i ngushtë, nuk e besoj që mund të filloj tradhtia qysh aty. Në momentin kur ti nuk je lumtur me atë që ke në krah, po, atëherë po, nëse ti fillon të ke mendime, por nuk mundesh, por nuk mundesh që të ta lësh atë marrëdhënie që ti ke, që të nisësh një tjetër, atëherë kjo është komplet tjetër gjë. Çfarë duhet të bëj? Çfarë duhet të bëj dikush që ndihet i tradhtuar ose është tradhtuar, sidomos gratë që janë pak më vulnerable? Lindita, ti çfarë ke bërë? Na tregon nga eksperjenca jote. Do të pranojmë realitetin, më pëlqen nuk më pëlqen, unë kam pranuar atë që ndodhi, pavarësisht se nuk e kam të lehtë ta harroj. E kam akoma dhimbje në shpirt dhe me thënë vërtetë më mbushën gjithmonë sytë me loca, kujtoj kohët e bukura që unë kam kaluar me atë person, si i thënë 10 vite, nuk i thënë pak. Edhe, po do të pranoj realitetin, që do bëj? Po, pa tjetër, unë jam plotësisht dakord me Julin Dita, tradhtia nuk vjen, edhe shkaku i tradhtisë është edhe pastora e lumturisë, sepse ka njerëz që nuk janë të lumtur me bashkëshorten e vet dhe kanë shumë të vështirë ta bëjnë divorcin, nuk pranojnë që të divorcohen. Tradhtia është një koncept që të kap të përfshin të gjithën. Ajo ndjesia në momentin, shiko, ka shumë çifte apo të gjithë në një moment të jetës mund të na ketë kapur ajo ideja e xhelozisë, që aty fillon edhe që nga xhelozia. Që kur fillon ajo ndjesia e xhelozisë apo i dyshimi, që kur fillon dyshimi se partneri jot mund të jetë bërë diçka jo normale, mbas krave tu, që aty të krijon një boshllëk, të krijon një ngarkesë emocionale, të cilën ti mund varet se sa i fortë dhe çfarë natyre ke, se jo gjithë njerëzit e kanë natyrën të njëjtë për ta manifestuar, por që shë aty ti fillon të afektohet jeta jote, fillon ndryshon, stresohesh, nuk të duket, madje ndikon edhe në uljen e autostimës tënde, ti fillon në vlerëson veten, pra nuk sepse nuk ndihesh ti mirë, po. Veten, pra oh. Më shumë efekton njeriu që ke tradhtuar, sepse ai njeri fillon atëherë edhe dyshon tek vetvetja tina se çfarë une si individ kam bërë. Këtu është problemi. Tek ku është problemi, tek unë si individ, pikërisht, kjo është e gabuar në shumë raste që personi i tradhtuar, gjithmonë bën fajtor veten, më thënë gjithë shkashit tek vetja, gjithmonë, domethënë që nuk ka qenë i mirë mjaftueshëm si nga ana fizike, si nga ana e të qenurit bashkë në çift në familje apo si çift se varet se tradhtia do po midis dy. Po ka edhe raste pasaj që ka degraduar në tradhti marrëdhënia, edhe kur ka pas dyshime boshe, se ndonjëherë njeriu krijon edhe iluzione në kokë, krijon edhe skena në kokë. Dhe kur të fillon të kap ajo, ndaj thonë që është më mirë që në fillim të mos e ushqesh, se si ta ushqesh veten. Veten e ushqen me mendime, si pozitive dhe negative. Mirë është që mos ta ushqesh veten me mendime negative, kur nuk e asnjë fakt dhe kur nuk e asnjë gjë konkrete për para syve. Në qofë se e mbush veten me këto mendime negative që po thoja,
mund edhe të jesh duke shkatruar marrëdhënien tënde për gjëra që nuk ekzistojnë. Ti jesh duke bërë luftë si Don Kishoti me Ullin e Erës, mirë, po këto kanë pasoja sepse atëherë ose kanë dorë tradhtia sepse ti ja ke shtirë në mendje partnerit ose partneres, ose thjesht ai tjetri është lodhur apo tjetra është lodhur dhe i ka dhënë fund marrëdhënies. Mirë është që gjithmonë të kërkohet mendimi një psikologu apo një punonjës social kur ka probleme të tilla dhe madje gjë më mirë do ishte që këto këshillime të bëheshin në çift. Sepse jo gjithmonë kur ndodh rasti ka ardhur fundi i marrëdhënies, fundi i martesës apo fundi i lidhjes. Ka pas shumë raste, jo pak raste që tradhtit e kanë forcuar marrëdhënien mes një çifti. Mund të duket se thash ne shqiptarët kemi disa mendime të tjera, kemi disa tabu të tjera që i shikojmë gjërat me të prera me thikë që ose është kështu ose është ashtu dhe absolutisht tradhtia është ndjesia dhe më thën është evenimenti më i keq që mund të ndodhë një njeriu. Por jo çdo gjë që mund ndodhë diçka e keqe shkatrohet. Hajde ta rregullojmë këtë gjë. Do të thënë do ishte gjë më mirë nëse gjëja rregullohet, nëse ka shpresë për të rregulluar. Dhe do mendoj që do ishte shumë me vend prania një psikologu dhe një sociologu për këtë gjë. Është e vështirë të falësh. Falja varet, sepse të thash duke u nisur nga vendi ku ne jetojmë në Shqipëri, se të thash ndryshe konceptohet tradhtia në vendet tuaja, ndryshe konceptohet në Shqipëri. Në Shqipëri ne kemi një numër të konsiderueshëm femrash të vrara për shkak të tradhtisë. Që në shumë raste janë justifikuar, i kanë vrarë gratë dhe janë justifikuar se kanë tradhtuar, se e vërteta nuk dihet asnjëherë. Dhe është pak thik me dy presa kjo se nëse një burr është violent, është i dhunshëm dhe ka derivuar, ka përshkallëzuar përveç tradhtisë, atëherë pse duhet ta fali kjo grua? Do jetë fatale për jetën e saj. Me thënë varet, Mirela, është pak e vështirë për të dhënë një mendim konciz për këtë. Ndaj them që ajo prania e sociologut ose një punonjësi e një psikologu do ishte shumë e vënd. Të marrë mendimin edhe të linditës dhe rutinës. Si mendoni, a është vështirë ta falësh tradhtin? Unë ja, e kam shumë të vështirë. Unë mundova ta fal, bëra sikur nuk kuptoj asnjë gjë, mundova që të them edhe ta rindërtojmë, ta rifillojmë prap marrëdhënien tonë, por ishte nuk mundesh dot se të del gjithçka para syve dhe ti nuk mundesh të jesh vetvetja 100%. Dhe nuk mundesh. Pastaj unë mendoj tradhtia, sidomos në Shqipëri ka dal mod. Mo vjen keq e them kët, por kjo është realiteti i hidhur. Ka dal mod njerëzit, sidomos meshkujt tradhtojnë për emër, për të dukur, për të shtu numrin mbi gjitha, se kjo është diçka që meshkujt e kanë në fletoren e vetë. Kurse ne femrat jemi më fedele, më besnike, japi njetën, bëjmë gjithë shka. Nuk them që nuk ka dhe femra nga to që nuk tratojnë ka, po tash është për mod. Është mod, sidomos në Shqipëri, unë e kam parë shumë mirë diferencën, pak të nga këtu ku unë jetoj dhe atje në Shqipëri, që sa e rrë e dalë, e kam parë që atje është mod të kesh të dashur, përveç se partneri tënë që ke në shtëpi, ke edhe të dashur jashtë. Kurse unë, që s'kam as të dashur, as partner, as i gjë, habitem kur vinë Tiranë, e s'kam as një. Sepse unë, si shtash, është e vështirë ta parë dhe kam dhe shumë të vështirë të rindërtoj diçka tjetër nga zero, sepse pra, ka unë besimit e të meshku. Pra, shumë e vështirë ti besosh dikujt tjetër kur të humë besimit, sepse ty të ka afektuar ty më shumë tek besimi jot se sa ai që ka tradhtuar. Lidhja jo ty besoj që të ka dhënë një ngarkesë emocionale, e ke konsideruar të flasësh me një psikologe në një moment të caktuar? Jo, në ato kohë për shumë kam pas shumë nevojë të flisja me dikë, por për fat mirë kam pas motrën tim dhe shoqen time këtu në Itali që më kanë ndihmuar të dal nga ajo situatë, sepse unë shikoja gjithçka të zezë, nuk shikoja më një dritë jeshile. Që dhe unë dola, sepse të thash kalova në një depresion sa isha gati që të vrisja dhe veten, ta themi me pak fjalë. Isha gati sepse nuk shikoja më as edhe një gjë, thoja pse u tratova, i bëja shumë pyetje vetes, edhe më lëndoi dhe më ka vrarë jashtë masë shpirtërisht dhe këtë theme dorë në zemër, sepse sa herë që flas për atë marrëdhënie, ndjem akoma nuk kam marrë një përgjigje pse, çfarë ndodhi dhe çfarë pata unë që nuk shkam për shembull. Dhe dalim tek fjala modës, dalim po prapa aty tek ajo temë, sepse është modë, ndoshta e ka bërë për qejf, sepse jetën që ka bërë dikur, unë mendoj që kur e do një person me shpirt, me zemër, nuk e tradhton as me mendje. Edhe unë kam pas mundësitë mia ta tradhtoj kur të dua, se kam qenë gjatë gjithë kohës vetëm për shembull.
Por nuk e kam bërë, sepse se unë kam pas sytë vetëm për atë dhe është respekti dashuria e madhe që unë kam pas për atë. Qëse dikush nga shoqitë e mia kur jemi në grupe vajzash thon o sa i bukur ai djali ose o ça muskul apo siç kemi ne vajzat ato thënie tona, unë nuk e kam çu në përmend dhe kjo është ajo që mua më ka vrar jashtë masë. Edhe nuk falet, unë faktën si lind nuk mund ta fal. Rudina? Ina, në dëgjon? Ne nuk të dëgjojmë. Nuk të dëgjojmë, Ina. Unë pajtohem me Lindën, sido që ti jetë është të thash që ka një gjithmonë kur trathohesh, edhe sidomos kur je femër, jo se një burr nuk ka, po ne na intereson tani për momentin të flasim për femër, më që jemi vetëm femra. Edhe më që jemi pak më të brishta, më të ndjeshme, jo të brishta se jemi shumë të forta, por pak më të ndjeshme. Edhe unë pajtohem plotësisht, edhe pse unë nuk jam të paktën me sa di, im shoq nuk u ka trathuar me sa di unë. Edhe e përshëndes tani, i them që me sa në djenin time nuk e kam përjetuar këtë ndjesi, por që e mendoj që mund të ketë një kosto shumë majhë, se vërtet, kur ti investohesh, ajo që ta Linda, kur ti investohesh shumë një marrëdhënie, qoftë buri, dashuri, apo ai që ti bashketon, i investohesh emocionalisht pikë së pari, normalisht që ka kosto, kur ti të kthehet me një monedhë tjetër, apo kur ti, dhe me thënë, nuk e di, të thyet zemra, është diçka që të thyen nga brenda, sa do i fort të jesh. Gjithaja, dhe Linda thotë që unë tani nuk kam, është shumë e vështirë që unë të krijoj një marrëdhënie, dhe vërtet ti shikon të gjithë pastaj me atë sy. Është ka një kosto emocionale dhe ndaj thashë psikologu, mendoj që do ishte shumë mirë nëse do kishe folur me një psikolog në atë kohë, do ishte goxha mirë për ty besoj. Po, shumë e vërtet. Ina na dëgjon tani? Ina nuk dëgjohet. Ina na dëgjon tani? Ina nuk ta dëgjon. Okej, Lindita le të kalojmë flasim pak bashk tani. Tani për momentin jeni në Itali? Po unë gjithmonë në Itali, më shumë në Itali se në Shqipëri. Shqipëri shkoj vetëm kur kam ato disa gjëra të mia personale ose projektet e mia që kanë lidhje me Shqipërinë dhe shkoj. Para se të filloj Mirela me pyetjet e saj kam një merak vogël me çimin, çfarë u bë? Ku je tani me çimin? Çfarë bëhet? Ne, unë me cimin gjithmonë kemi pas një marrëdhënie shoqërore, asë gjë më tepër, për shumë veta kanë konceptuar si kur unë kam pas dashurit madhe për cimin. Pa. Dë gjojmë, okej, me ndëva se nuk dë gjojmë. Por nuk është e vërtet, sepse është ajo që unë se ka pak më parë, unë kam vështirë shumë të rindërtoj diçka nga zero. Me cimin e kam thjesho, asë një gjë më tepër, nuk është tipi imi mashkullit. Tipi imi mashkullit është respekti. Edhe unë faktikisht e kësha vërre këtë që kishit një kimi miqësore ju të dy. Edhe unë se shikusa atë kësha vërre. Që uve kishit kimi miqësore më tepër. Lindita, ndoshta dhe ti një femër e zgjuar dhe ndoshta e kuptonë dhe cili është e mashkullit i duhur për ty. E kuptonë që më falë. Ti je një femër shumë e mençur dhe e kupton se cili është mashkulli i duhur për ty dhe i ke përqëmërit shumë të larta. Ta shumë e vështirë ndoshta dhe të gjeshë mashkullin e duhur. Bravo, unë për shumë kam diçka që jam shumë e dashur e ëmbël me të gjithë njerëzit, si me meshkujt dhe me femrat, të mos kur edhe në që të darë kishmë një shok, ipem shumë, e bëj për vete, bëj mua vete, lo fa që e bëj të ndjetë në o, dio, nuk e di si të në shqipë, të ndjetë rahat, me më, komfort, por nuk e rahat më shumë se ç'duhet, sepse unë e shikoj, e blej në shumë gjëra dhe jam shumë provokuese, në sen që e provokoj shumë për ta kuptuar ku arrita i mashku, se që fësa i me mua në një takim të parë, apo të dytë, do bëj shumë hapa, më shumë se ç'duhet, me ndoje ti, pa u lidh me mua koma i, qëfar duhet të më bëj. Pra duke qënë se unë u do gjatëmi nga qullë, si është e shpreja jonë populore. Do i prydhe kosit. Do të kemë kujdes. Po, po. Si të erdi ideja që të mire pjesë në një emision si përputhen? Kusht ta propozoja, po si e gjete vetën aty? Në faktën, basë trafistime, kishin kaluar 3 vite dhe unë isha gati të rifiloja një diçka të re. Po gjithmonë ato hapat e mia nga data dhe më duk një emision shumë i mirë ditë për shtashtë që
por të gjetur një partner që s'ka si diçka për të mëqep, sepse bëhet gjithçka publike, në momentin që është publike, ai nuk ka çfarë të mëqep, se pati në gjë mëqeptas do t'i dali. E drejt. Sa vështirësi, sa vështirësi është të marrësh pjesë në një reality TV show, që që dim është një gjë re, një tabu, edhe ndryshe në qofë se ti e mësuar të jetosh në Italike edhe një kulturë tjetër, sa e vështirë ishte kjo për ty? Me thëmë vërtetën për mua nuk ishte e vështirë fare, ajo pjesë, sepse dhe ne kemi një program këtu në Itali që quhet Uomini e Donne, edhe nuk kisha problem fare që do paragjykohen, pavarësisht se paragjykimet çdo që të bësh në Shqipëri janë shumë të mëdha, edhe në mënyrën se si ti vishesh, në mënyrën se si ti flet, gjithmonë ka paragjykime. Në qoftë se edhe unë do të bëj një shaka do più senso, gjithmonë keq kuptohet Shqipëri sidomos, edhe të marrin për një vajzë jo të mirë, të themi, imorale. Edhe unë jam nisë ma të qëllimin që se kam pas farë problem se shfarë do mendoj njerëzit. Dërsa unë kalova problemet e mija, cikletin tim, për atë që ne diskutuam pak më parë të rathin, aty unë i kam vënë vizë gjitha gjëra se të shfarë të njerëzit. Dhe si shte problem farë, pa që më rapit të di problem. Edhe ke bërë gjë më të mirë, Lindita, se faktikisht, kjo edhe me që cek edhe punën e, moralit, askush nuk ja ka gjetur atë përkufizimin e vërtet atij morali dhe unë nuk e kuptoj se çfarë është ky morali kaq i famshëm që janë bërë kurban kaq shumë njerëz, që është koncepti më ignorant dhe më idiot që mund të ekzistojë dhe shumë mirë bën që ka femra si ty dhe shumë mirë bën që të bëhen edhe emisione që ne i sillim këto emisione, po vlerësoj veten jo në sensi për treguar që çfarë po bëjmë ne se si ne po e bëjmë shumë veta, por që besoj që na duhen për të rrëzuar këto barriera dhe për të rrëzuar këto opinione dhe këto mendime, të cilat janë duke u zbehur dhe përveç se hidhrojnë jetën e atyre që i bëjnë, askujt nuk i bëjnë dëm, se askush nuk i vë më rëndësi. Kështu që komplimente për këtë gjë. A mendoni që Shqipëria ishte gati për diçka për të thënë? Janë ndikuar nga komplimente të cilat ato sharen nga ato vendet kanë arritur në një pikë që kanë të themi 3,7 kanë vrarë edhe veten ose i kanë dhënë ndjetës, ta themi me fjalë sepse janë shumë mendime të po, ne edhe kemi gjithmonë negative para gjykime që disa njerëz nuk i kanë përballuar dhe kanë arritur ato. Po, është të drejtë të tali dita, më fali se në shkuputa për pak në të dëgjoja, tani ju dëgjoj shumë mirë. Jam të cishë dakord për linditën, tradhtia bashkëtorë ose tradhtit shkaktojnë edhe vrasje. Rasti fundit në Fier, u përfol, e kupton sepse të vritet një femër për shkaqe tradhti ose për deglizionet e njerëzve që tradhtojnë ose nuk tradhtojnë nuk është gjë e mirë. Sepse njerëzit tradhtojnë kur nuk janë të lumtur ose ka dhe nga ta që kur e kanë lumturinë në familje dhe tradhtojnë ose nuk janë në një pikë të përbashkët të dy karakteret. Nuk pranojnë divorcin dhe arrin deri në këtë lloj pike. Po kjo nuk është gjë e mirë, sepse në momentin që ti e tradhton, mund të shkosh drejtues gjykatës, nuk jeni dakord plotësisht me sepse, dëgjo, të kesh një familje të bukur e formon shumë lehtë, po ta mbash është shumë vështirë. Shumë vështirë, po sigurisht. Po. Sepse neve kemi diçka, në momentin që neve martohemi, krijojmë familje, bëjmë një fëmijë, ne lëmë gjithmonë burrin pas dore. Rast ka, kjo është një rast ekstrem, se ka dhe raste që janë familje normale. Po mos vëmendje janë ndaj bashkëshortit ose bashkëshortes. Të çumë tradhti. Ina, pse ka ka ndryshim të madh tradhtia mes gruas dhe burrit në Shqipëri? Pra kur tradhton burri është shumë më lehtë, kurse kur tradhton gruaja është një gjë shumë që edhe pse vritet i kemi, po i kemi parë edhe në rrjetet sociale, do të thotë që janë edhe komentet shokuese. Po patjetër, sepse në Shqipëri është shkaqet ekonomike, janë shumë gjëra disnivelet, të qënë në këto ekstreme. Unë si që përmënda dhe pak më përpara, rasti fundit ishte një grua, shkruan në gazetat, ish burisaj, ose burisaj, se nuk mund të temi ish burisaj, akuzon të këtë për trasti dhe vrau gruan e vetë, për të nuk është gjë e mirë. Unë jam kundra këtyre gjërave, sepse njerëzit në momentin që nuk janë të lumtur, si që e thashë në përpara, nuk e duhet të gjua, po të gjua mund të drejtojnë gjukatës. Po burat shqiptarë nuk e pranojnë trastin ndaj gruas. Kurse gratë duhet ta pranojnë tradhtin ndaj burrave. Po pse? Pse sepse gratë shqiptare janë të nënshtruara. Kjo është problemi. Mos shkollimi tepërt. Flasim në zonat veriore. Është
ja shumë faktor që të cojnë që mos pranimin e tradhtis ndaj gruas. Po u mendoj, tani njërët janë bërë open mind, janë emancipuar, interneti ka bërë të vetën, Facebooku të vetën, Instagrami të vetën, tani madje gratë në Shqipëri kanë filluar me TikTokun, dhirin të ardhur nga TikToku. Nuk kam se të jenë në këtë loj, më falni për shprehje, ndoshta nuk është shprehje përshtatshme, në këtë loj ignorance, sa ta çojnë deri në vrasje. Kush nuk e pranon, mos ta pranoj. Unë për veten time, në momentin që nuk jam e lumtur, unë shkoj çdo lloj marrëdhënie. Nuk mund të jem as grua e nënshtruar më, as të jem një shtëpiake e rëndomt për të bërë qefin burrit tim ose lagjës ose pallatit. Do sa po flas me këtë jargonin, do sa nuk takon që flas këtë lloj gjuhe, po jam shumë e indignuar nga vrasjet që bëhen ndaj femrave. Pikërisht, është ajo, është ka lidhje pak me kulturën tonë, të kombit tonë. Është pak, ndoshta nuk është shumë e bukur që ta thuash, po atë pjesën e paragjykimit, të fanatizmit, ne e kemi pak të rënjosur, e kemi pak në edukat të gjithë. Tha që parë ina edhe zonat verore, po dhe zonat e laboristë të thella që unë vi prej andej dhe e di shumë mirë se çfarë koncepti kanë për femrën. Do thuash nuk kanë normalisht që nuk është më koncepti siç ka pas qen, po që ato gjurmët i kanë lënë. Do të thënë edhe tek ne, edhe unë në shumë momente në mendim, jo se jam fanatike apo se mendoj gjën e mbyllur absolutisht jo, po ka momente që e kam pak kënd vështrimin pak më të ngushtë. Nuk e di pse, edhe më vjen natë vetëm mundohem ta korrigjoj, po që e vëre domethënë që e kemi si shoqëri dhe besoj që duhet shumë punë, duhet të flasim shumë, duhet të themi shumë. Që këto gjëra të zbehen, po që më duket e vështirë, me thënë vërtetën. Mbas e duken pak pesimiste, po më duket çike e vështirë. Jemi paragjykues, jemi paragjykues. Kjo është. E kemi atë se ne gjë pak që themi për një femër, Ina, ne nëse shikon një femër shumë të bukur, shumë të kuruar, ne jemi skeptik. Nuk e di pse e kemi këtë dresh koncepti, po jemi pak skeptik. Desha edhe të dalim pak tek Lindita. Lindita, a është Shqipëria gati për emisione si përputhje? Po pse jo, pse më ndërsa ka filluar një emision i tillë, besoj se është gati, jemi ne njerëzit që duhet jemi më ta pranojmë dhe të bëhemi më civil, sepse nuk jemi, duhet jemi neve pra që ta pranojmë gjithçka të tillë siç e ka gjithë bota. Në qoftë se, shiko, unë mendoj që varet edukata siç e tha vajza pak më parë. Varet edukata se si ti rritesh në një familje, në qoftë ti do rritesh me atë fanatizmi, normali që s'ke për ta pranuar kur një emision të ti dhe gjithmonë do ta paragjykosh. Në qoftë se ti do rritesh me mendje më të hapur, pra ke për ta pranuar gjithçka dhe ne vetëm kështu do ecim përpara. Pikërisht. Po ai është vështirë ajo. Në qoftë se ti ke marrë pjesë në një emision kaq të shikueshëm, të famshëm dhe kaq liberal, kaq të hapur mendimin, je paragjykuar, a je ndier paragjykuar sepse ndoshta je mësuar dhe në Itali, këto gjëra nuk ndodhin edhe aq të hapura në Itali. Paragjykimet ndaj me kanë filluar në momentin që unë kam me frontën time të parë, shumë që unë kam dalë në situatë aty, të që ishte e rikete frontën, që shashu. Aty kam të paragjykimet, e kam dirë pak, po pas ta e kam thënë, oh, i kam dhe një mëndit të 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 bras truri rrë, për këta. Unë të shakejtë, nana gjithë, nuk erdhën ato me dimuar një medaljet. Pra unë sot dhe isham dhe. Po, edhe, atë kanë efektuar sa do pak gjykimet e shumta në internet? A je ndirë keq? Pra këto janë edhe efektet edhe se nuk jemi... Shiko, unë besoj që Lindita është një femër e fortë, mund ta ke mërzit për momentin, ka që një mërzitje besoj moment, se të gjithë po të thuash një koment, lezosh një koment negativ për veten të jep një, të afekton, të jep një ndjesi të mirë. Po fakti që ajo grua, ajo vajzë, ka ecur dhe ka bërë, ëndrat e saj ka bërë realitet dhe është akoma duke punuar për ato, unë besoj që si ka afektuar fare dhe asë që intereson fare dhe bëjnë gjënë më të mirë që e bën. Edhe besoj që gjitha femra duhet ta bëjnë atë gjë. A kemi edhe atë paragjykimi që vetëm mendimi jon është i drejtë, ne themi me zë të lartë, mendimi jon është në shqiptarë të që neve i drejtë, thënë që ne themi të vërtetën hapur, të vërtetën që mendojmë ne se është e vërtetë. Do të thënë ne kemi çik ato që i themi gjërat hapur ndonjëherë edhe kur janë 100% gabuara. Po që në rastin e fjalë unë Linditën dua ta komplimentoj dhe them bravo, vërtet bravo se është ndaj të këto emisionet që the pak më parë për emisionin përputhen e emisionet të tillë, bëhen shumë që të bëhen sa më shumë në Shqipëri sepse njerëzit po edhe po përqafojnë si ide, po i hapen syt, po emancipohen.
Emancipimi është që të hapësh mendjen, nuk do të thënë që është imoralitet apo është se ngatron konceptin që të evolosh në mendime, të jesh i hapur, të jesh i lirë në fund fund, të bësh atë çka të bën të jesh i lumtur, pa cënuar lirinë edhe sigurinë e tjetrit, është çdo gjë okay. Nina? Kam dakord. Lindita besoj se është një femër e fortë. Lindita nuk ka pse të paragjykohet për këngën e saj se doli me bikini, se një femër që ka hiret e bukura, po pra, që është simpatike, ashtu, që është me kon, ke qef ta shikosh, Lindita është një nga ato vajza, një nga ato gra, një nga ato nëna që ka arritur të ruaj formën e saj më të bukur, është në formën e saj më të mirë për moshën e vet. Dhe unë e komplimentoj Linditën, dhe Linditës unë uroj sa më shumë sukses, Linda të nxjerrë sa më shumë këngë. Dhe nuk besoj se Lindita ka vuajtur shumë ato paragjykime, se unë mendoj se kjo ka, e ka bërë më të fortë për të ecur përpara. Dhe Linita ka nxjerrë këngë pas këngë dhe unë besoj se tani Linita është goxha e njohur, me sa kam informacion unë jep edhe koncerte në Itali, do të thotë që kjo ka filluar një karrierë tjetër të re. Pikërisht. Dikur Linita ka qenë dikush që nuk njihej. Ky emision Emancipimi këtij emisioni e ka nxjerr ja kur sot dhe sot Linita është pjesë e shumë televizioneve, shumë intervistave. Dhe unë uroj sa më shumë suksese sepse e meriton që të jetë si ajo. Po ka kaq të bukur sa po na e afekton edhe ne këtu në studio. Fakti që ka një buzëqeshje të tillë në fytyrë, kjo është gjëja më e mirë. Faleminderit. Un kam rastin ta njoh dhe nga afër Linditën sepse kam bashkëpunuar në videoklipe me Linditën. Dhe Lindita ta bën punën më të lehtë, është një vajzë, një grua, se fjala grua nuk më pëlqen ti atë se duket kaq e bukur dhe kaq e brish. Është me të vërtetë një shoqe shumë e mirë dhe një mike shumë e mirë dhe një njëri pa fjalë, një njëri që i ka thënë para gjykimeve stop. Pra don kuraj. Dhe unë ashtu e dua që të jetë e fortë. Faleminderit shumë, çdo fjalë e tabu. Opina është shumë e vërtet, mua para gjykimet më kanë bërë akoma më shumë të eci më përpara. Madje madje, kam një videoklip tani për të nxjerrë në fund të muajit me Kismet Zotit, që është një dedikim për traftin pra, kthehemi tek tema jo. Edhe kam projekte të mia këtu në Itali, bashkëpunimet e mia me një DJ këtu që është në Romë. Kemi studion tonë, edhe shumë shpejto me ndojmë tapim dhe kanalin tonë personal YouTube. Po, këtu në Angli, në Londër, ke në një plan në njerë? Në planet e tua, është në ditë shka, apo? Për momentin, nuk e di. Edhe ndoshta. Okej, okay, ne të presim, që pëse ti vjen këtu, ne të presim. Pra, këtë ka sjell... Shumë kënajsi. Kjo të ka sjell edhe ndryshime në jetën tënde, ndryshime pozitive. Ja, kanë qenë ndryshime pozitive më shumë sa ato negative? Pozitive, ndryshime pozitive. Unë gjithmonë pozitive i kam pas gjërat, me thënë vërtetën, se edhe kur e kam pas diçka negative, unë jam munduar gjithmonë ta kthej pozitive. Dhe nuk e kam menduar shumë negative. Pra kjo të ka bërë të ecësh më përpara. Ne nuk kam dashur mund ta ngjyros, ta kthej të bardhë. Po pra, si bardhë se si e shef, koka pilësh kjo. Unë jam gjithmonë i magjat në sportivitet dhe prandaj gjithmonë i kthej në mënyrë pozitive. Ai na vërtet e mrekullueshëm, të urojmë shumë suksese. Lindita, edhe me të vërtet je një grua shumë e fortë. Nuk është shumë e lehtë, po, të thesh tabu, sidomos kur je dhe ndoshta nuk duhet ta them mbi 40 vjeç, se duket shumë e re. Edhe 9 on plus. Ti je edhe 9. Me 9 me 2 ditë të rritur, siç është Lindita. Është shumë e festuar. Faleminderit shumë faleminderit, jeni shumë të mirë. Faleminderit. Shumë suksese. Po të fjalë pozitive. Jo, ato janë realitet dhe unë të jap një këshill, jo, se ndoshta nuk mund ta quaj këshill, po vazhdo kështu si je, edhe gjithmonë lufto për ëndrat e tua, se është gjithë shumë e bukur. Faleminderit shumë faleminderit. Unë uroj gjithë shqiptarët në shtëpi që të bëjnë të njëjtën gjë të njëjtën përpjekje. Mos të komandohen nga bashkët, mos të anë ndërsojnë vete, që të atërëgojnë veten se kush janë. Po, të ecim për ta. Pa dëmtuar gjithë mund asë. Po, jo të gjithë e kanë këtë energjin që keni juve dhe këtë loj pozitiv, njëri ju pozitiv si që jeni juve. Jo të gjithë. Po,
Sepse ti ke thyrë një tabu, ke marrë një kuraj, ke shkuar në një emision për të kërkuar dashurinë tënde, pavarësisht se nuk e gjete. Po me çimin më lindi ta çu bë. Sa tregon të pak. Të ka tradhuar çimin, ai ke tradhuar çimin, po kalon të mori. Folëm ne Ina, po ti u shkëputë, ishte momenti që ti u shkëputë dhe ne folëm pak për pjesën e çimit. Keni folur për çimin? E po pra, unë me ti. Ja, ja, unë me cimin kam shumë kimi, po thirë si shoka, si gjë më tepër. Cimin nuk është tipimi mashkullit. Unë të jem në një lidhje me cimin, këta them edhe ta firmos madhi, me sigurit madhi që cimin më trafo direkte. Sepse cimin është lëviz. Edhe atë blonjatën time nuk e trajtoj dhe shumë mirë më duket mua. Po, e vërtet, sepse cimin është tipi tjil. Është tipi tjil. Edhe në fakt, ajo vajza e dinte shumë bukur se cimin është tipi tjil. Nuk e di pse bëri atë gabim. Por si duhet njeriu kur nisi për të mirë, po për sa mendoj të jashtë, nuk e di. Dashuria nuk pyet lindja. Është e mirë, bro. Gjenia nuk pyet. Okej, faleminderit goca. Faleminderit. Asnjë nuk niset në një lidhje që do të trajtoj dikush apo dikush, edhe një gjatë rrugës, vjen natyrshëm. Po prandaj po. Çdo njeri e merr. Nuk është në mendim me të mia njëherë zero. Jo çimi, pas një tip si puna çimi, çimi është shumë i mirë për shoqëri, për tavolinë, për një dorë muhabet, për harmoni, por jo për më tepër, paktën për mua. Jo për dashuri, mbaroj të jo. Për harmoni, po jo për dashuri. Ina, të kemi sa si natyrën që flasim. Me të vërtetë ishte profesionin që kemi të lirshëm. Ina, çfarë mesazhi do të jepsh edhe ti grave, sidomos grave shqiptare për Trautin? Para sa ta mbyllim edhe linjën për... Pa tjetër, unë do jepja mesazhin, jo për tradhtim, do jepja në përgjithësi. Gjithse cili duhet të regoj vetën e vetë, jeti fort, në rast tradhtia, apo në rast të tradhtuar, nga mos lumturia, si që thashëm për para, tradhtia vjen nga mos lumturia, dhe çdo kush që nuk ndihet i lumtur, nuk ka pse të arrijë deri aty, po ka zgjidhje të tjera, ka zgjidhje më adekuate për të përshtatur në mënyrën e jetesës dhe në shoqërinë që ne jetojmë, sepse shoqëria që ne jetojmë është shumë stiliste. Unë mendoj se meshkujt kanë të egon e vet, dhe femrat janë gjithmonë më të nënshtruara, asnjë femër mos nënshtrohet. Çdo femër duhet të ketë një forcë, nxjerrë forcën e saj të brendshme për të qenë e fortë, për të vazhduar rrugën e jetës saj, për të bërë karrierë, për të qënë nën e sukseshme, për të qënë një femër e sukseshme, dhe për mbëtej për të qënë vetja. Unë për vetën time jam një nga këto gratë të divorcuara, dhe e marë jetën shumë letë, dhe nuk do lë asë kërkëm që të më shkeli me kam. Do t'jem kjo që jam, dhe do vazhdoj të luftoj fort për të qënë vetja. Unë kam i mesaj shumë të fort, nuk e di... Varet njerëz se si e konceptojnë, ndoshta e marrin dhe në anën negative, po nuk kam i fort shumë të madhe. Jo se jam e fortë, por duhet të luash të fortën. Ky është mesazhi që duhet t'jap. Çdo femër duhet të luajë të fortën dhe kur nuk është e fortë. Duhet të po drejtat e veta, mos nënshtrohet. Po. Asnjë duhet të nënshtrohet. Nënshtrimi nuk është gjë e mirë. Nuk jemi në shekullin nxit të nënshtrohemi. Kurse unë nuk e di, mendoj. Mendon që s'ke për të ngrenuar dhe duke lënë veten, duke menduar siç bëra unë gabimin tim me dikur, që tash urrëzova dhe nuk do ngrem më, atëherë unë po dëmtoja veten time dhe gjithë njerëzit rreth e përqark me, sidomos familjen time, fëmijët e mi. Pra dhe unë aty mbova forca dhe thash Linda çfarë po bën? Greu, i nuk je kjo, greu, vazhdo dhe i shpanë, dhe që përë, dhe që të shatë letë, që më nënë, me dy fëmijë, me Itali, pas të ri, në shtetë. Shumë në vështirë. Pra jetë një, të rrugë, paka shumë. Jetë një shemë që nuk je nga të gratë që rëzohështë dhe rinërzuar, po i rëzuar dhe je ngritur për sëri. Ke luftuar. Edhe dëshmi që gjithë femra të bëjnë këtë, në qofë sa ato e shikojnë veten. Shumë keqë, sepse unë përshumë kam shumë mesajë që më vjenë në Instagramin tim privat, femra që më kërkojnë këshilla dhe unë ja japë me gjithë shpirtë, sepse dhe nuk dua që të qikoj që të vuajnë e të kalojnë ato momenti që unë kam kaluar. Dhe unë mundohem t'i flasë gjithmonë që të dalin nga jo janë futur dhe të vazhdojnë jetën për para, sepse nuk është mashkulli gjithë shka. Ne femra të jetojmë dhe pa figurën e mashkullit, jemi të zonja të punojmë, ta qëjmë familjen vetë për para,
Tani, po e patë mashkullin, okej, okay, po nuk e patë, nuk do të thotë për forca, ta kesh mashkullin, sepse ne jemi aq të forta, sa Zoti ne na ka krijuar, na ka dhënë lindje edhe një akcionali, na ka dhënë lindje në fëmive, të është një dhëmbje madhe dhe ne kemi, e kemi darë, na ka dhënë Zoti, nuk e ka dhënë mashkullin, ne kemi përqarë, ta jemi, të më thëmë, kaq të forta që Zoti na zgjodhi neve femrat, për ta për ta krijuar është një shpejt, anë janë, një shpejt, po më vjenë në matë. Në të më nga ka për më të forë që mashtë, për që pashë më shumë dhe shpitë, në me ndonë. Jemi ne fema që shkojmë në punga një të bëndar, jemi ne fema që përkësë për të bëndarje, ti të fëmive edhe të shpisë, dhe të mashkullin si përish, mashkulli që a bëm, shkom për, gjesh, është të vërtet. Jo, jo, Linda, unë i bashkojmë mesajit që Ina dha e dhe Linda. Ka evoluar tani dhe meshkuj po lindin fëmi, nuk i ka ndonjë vetëm femrat dhe të lindjes, okay. Po dhe meshkuj. Mos të inkarigjoni. Po ne po i rrisim. Ne po i rrisim, po. Tot kanë evoluar. Unë mesazhi im është besoj që kur ndodh një tradhti, në shumicën e rasteve kanë janë të dy fajtor, edhe gruaja edhe burri. Gruaja edhe burri, patjetër. Po, që të dy bravo, dhe besoj që nëse do gjen një komunikim, do nuk do ta lënë njëri tjetrin pas dore ose nëse njëri ka atë kohën e vet që është poshtë moralisht, tjetri ta ndihmoj, më thënë të jenë gjithmonë bashkë simbioz me njëri tjetrin. Nuk them që do zhduket tradhtia, se nuk ka vërtet zhdukur kur, për të sa kohë dashuria do ekzistojë edhe tradhtia, ka ekzistuar që kur është formuar dashuria, do vazhdoj derisa njerëzimi tjetë, por që të zbuten pa këto pasojat, apo pa këto konsekuencat pas asaj, dhe që shumë e lumtur dhe ndaj jam dhe lumtur që ka dhe femrat forta si Lindita, edhe dhe emisionet të tila që vinë, që po e zbusin, po e zbusin, po e skalisin pak atë mentaliteti shqiptar, edhe të visa më për të sa më mirë të ketë pasoja sa më të pakta. Lindita, që shumë ndërët, të urojmë shumë shumë fat, edhe shumë suksese. Po nuk pati dashuri, nuk ka tradhti, po nuk ka tradhti, nuk ka dashuri. Unë mendoj se to kanë ekzistuar dhe do të ekzistojnë. Ndodh sepse nuk janë të lumtur. Tradhtia ndodh në çift kur të dy palët nuk janë të lumtur. Jo, është konkluzion që jo gjithmonë se ka pas raste që tradhtia ka edhe ka forcuar çiftin, ë, nuk përjashtojnë edhe këto raste. Edhe njëherë është ajo tradhtia për bre kurioziteti, është ajo tradhtia në një moment që ti se ke veten në dorë. Ka raste të ndryshme. Pra, ndonjëherë ka ka shumë për të diskutuar vajz. Me ish kytry që nga instikti femëror kur shoh një femër të bukur, tradhti quhet por edhe kur e shoh me sy ose kur e ndron dikë. Po, instikti i mashkullit ngjeret gjithmonë. Është një temë shumë e gjerë, jo? Na duhet edhe emision tjetër për ta diskutuar këtë, po për sot, dhe kaq kishim kohë, do të falenderojmë Linditën, shumë faleminderit, sukses e shumë. Shumë suksese, vazhdo të jesh një grua fortë, të qije dhe tani e bukur me të gjitha. Faleminderit Ina, bashkëpër të Shqipëri, të tani je në Shqipëri për momentin. Ka që edhe kishim kohë edhe për sot. Faleminderit. Tradhtia gjithmonë nuk është një gjë e bukur, është një gjë shumë e rëndë për secilën parë. Pra ju urojmë çifteve të jenë sa më të lumtura, sa më pak tradhti dhe të flasin kur nuk janë të lumtur, pse jo të mos të flasin, të diskutojnë çfarë bëhet dhe jo të shkojnë edhe tek drejtimi i tradhtisë. Ju urojmë një funjavë të këndshme, miropafshim, miru takofshim në emisionin e ardhshëm. Miropafshim. Miropafshim.